O akurator! Bir paniki. Ku? Paniki jashtë. Ma e mira për mund, dëmë. Bendëm. Qa? Kam mundësi me regullu për jashtë të gjithë shka, se... Nëse rri është dhe ma kështë, besëm. Po, a? Besëm. Menova krejt. Krejt pikat i menova. Ma e mira është. Ma e mira që mundë të më ndohë. Kryetar, ti e din atë mas mirë ti. Po të tham, ti e din në fond apet mas mirë ti. Kapitan, qëndroj fuqishëm. Ku kanë ngrirë ujë?